Λουζίν Μπάσα. Λουζίν Μπάσα. E ka të vështirë të jetë lider i Sidjatës, sepse nuk e jepet forcën e duhur dhe opozita është shumë dobët për të bërë, sepse në një vend demokratik opozita duhet të jetë e ashpër, duhet të jetë me alternativa, jo vetëm me kundërshtime. Jo vetëm kundërshtime, duhet të ketë alternativa, duhet të jetë më ashpër, duhet të ketë më forcë dhe këtë nuk e ka demonstruar në këto 3 vjetë.